Kush thot që nuk ja vlen me shpresu për ballë situatave bllokuese edhe ndryshuese, gabon. Edhe prej mendje ka gabim. Kush thot që shpresa nuk të vjen në takim e nuk të ri për trin, prap gabon shumë fish. Edhe gabimi e çon në dëshpërim. Sepse një herë kur ti se pret, një herë hapen rrugë, një herë vijnë mundësitë. Një herë kur dëshpërimi është shumë më i madh se çdo gjë, kalon realiteti i jetës përballë tejet. Edhe të hap syt. E të pyet mandena, ç'a dëshiron që të bëj unë për ty? Ç'a don që të bëj unë për ty? Ky është Zoti i jetës, i cili vjen çdo moment, çdo sekond përmes mënyrave të ndryshme, ç'a don që të bëj unë për ty, thot. Du me pa, o Zot. Mi hap syt, me pa praninë tënde. Me pa një këtë shpresë që më ri për trin. E kështu kam e fillu me ecë mas tejet, me jetu jetën, me tanë plotësinë e saj, e bukurinë e saj.